edhe në gjukatën e lartë. Këshilli i emrimeve në drejtësi është në fazën finale të vlerësimit të kandidatëve për tre vendet vakante në gjukatën kushtetuese. Dhe ky proces paraqitet veçanërisht shumë kompleks, por i bazuar tashmë në një kuadër kushtetues dhe ligjor të reformatuar në funksion të një sistemi strikt, por të drejtë dhe transparent në përzgjedhjen e kandidatëve që dëshmojnë integritet moral si dhe përgatitje të lartë profesionale. Paralelisht po vijon dhe intensivisht puna për plotësimin e vendeve vakante në gjukatën e lartë. Reforma në drejtësi ka shënuar gjithashtu pikën e kthimit në drejtim të intensifikimit të përpjekjeve në luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, përmes krimit të Prokurorisë të Posaçme për korrupsionin dhe krimin organizuar. Dhe kjo strukturë, së bashku edhe me BKH-n, e cila po rekruton hetusit dhe policët gjyqësor, ka filluar të japë rezultatet konkrete në hetimin e zyrtarëve të lartë në Shqipëri, përfshirë këtu edhe zyrtarë nga radhët e gjyqësorit dhe prokurorisë, duke krijuar kështu baza të shëndosha në drejtim të forcimit të track recordit të hetimeve. Në këtë procese shumë të rëndësishme të ngritjes së një sistemi gjyqësor të pavarur, në respekt të kuadrit aktual kushtetues dhe ligjor për pavarësinë e gjyqësorit, Qeveria Shqiptare ka ofruar mbështetjen e duhur në plotësimin e të gjitha nevojave, kapacitetet si njerëzore, ashtu dhe financiare. Padyshim, kemi patur një mbështetje të jashtëzakonshme dhe nga Komisioni Europian, ku nëpërmjet kontratës dhe strategjisë sektoriale të drejtësisë, Shqipëria ka arritur të përfitojë një ndihmë financiare, një mbështetje financiare në shumën prej 42 milion euro. Mëtej në kuadrë të luftës kundër korrupsionit, Qeveria Shqiptare dhe Ministrija Drejtësisë në cilësin e koordinatorit komtar kundër korrupsionit, ka ndërmarë një mori masash për të rritur transparencën dhe për të luftuar korrupsionin në disa nivele. Kjo është arritur me një sër masash parandaluse duke përfshirë dhe ofrimin tashmë të 759 shërbimeve online, duke shmangur kështu kontaktet në sportele të qytetarve, ashtu dhe në përmjet masave parandaluse në drejtim të forcimit të kulturës së integritetit në administratën publike, ku vlen të përmënden këtu miratimi i planeve të integritetit të Ministrisë Drejtësisë dhe metodologia vlerësimit të riskut të integritetit në organet e qeverisës qëndrore. Dhe ky është një projekt pilot i cili po fillon të zbatohet në Ministrinë e Drejtësisë, me qëllim për të replikuar më pas në të gjitha ministrit e linjës apo institucionet qëndrore, ku perceptimi apo risku për korrupsion është më i lartë. Gjithashtu, rrjeti i koordinatorve antikorrupsion, i ngritur rishtas, si një mekanizëm kombëtar referimi, vepron në sektorët më nevralgjik dhe me risk të lartë ndaj korrupsionit, me qëllim adresimin dhe hetimin e denoncimeve për raste korruptive, duke krijuar kështu një aleancë të drejtë për drejtë me qytetarët në luftën kundër korrupsionit. Por jo vetëm do të jetë një derë për të pritur dhe denoncimet e qytetarëve, por njëkohësisht dhe denoncimet apo ankesat e bizneseve, ku së bashku me konsolidimin e rezultateve të reformës në drejtësi, do të rrisë kështu besueshmërinë e investitorëve të huaj për të investuar në Shqipëri. Një aktor i rëndësishëm në ndërgjegjësimin e qytetarëve në luftën kundër korrupsionit janë partnerët ndërkombëtar, organizatat e shoqërisë civile, komuniteti i biznesit, dhomat e huaja të tregtisë, media, me të cilat kemi bashkuar forcat dhe po bashkëpunojmë edhe në realizimin e aktiviteteve që lidhen me ndërgjegjësimin e qytetarëve dhe të gjithë komunitetit për sa i përket në luftën kundër korrupsionit. Dhe pikërisht na bën bashkë realizimi i javës së integritetit në këtë dhjetor për të dytin vit radhësi. Arritjet e Shqipërisë në drejtim të parandalimit të korrupsionit dhe rezultatet e reformës në drejtësi janë vlerësuar maksimalisht nga Greko në tetor të këtij viti, ashtu si dhe këto rezultate janë njohur me nota mjaft pozitive dhe nga raporti i Komisionit Evropian lidhur me aksionet dhe masat e ndërmarra nga qeveria shqiptare në drejtim të fushizimit të kapaciteteve koordinuese dhe monitoruese kundër korrupsionit. Ashtu si dhe nga partnerët tanë ndërkombëtar që janë në Shqipëri, pa mbështetjen e të cilëve do të ishte shumë e vështirë arritja e këtyre rezultateve.
Natyrisht që këto vlerësime na bëjnë të jemi modestisht besimplot që jemi në rrugën e drejtë në luftën kundër korrupsionit dhe njëkohësisht në konsolidimin e rezultateve të reformës në drejtësi. Natyrisht në këtë drejtim bashkëpunimi me partnerin ton strategjik italian ka një vlerë jo vetëm simbolike, por edhe praktike. Përmes shkëmbimit të përvojave midis institucioneve tona dhe forcimit të bashkëpunimit të krijuar deri tani. Dhe këto angazhime të përbashkëta i shërbejnë padyshim përmirësimit të standardeve të shërbimeve të ofruara ndaj qytetarëve shqiptar dhe atyre italian që kanë zgjedhur të jetojnë në Shqipëri, por njëkohësisht edhe përmirësimit të klimës së biznesit dhe tërheqjes së investimeve të huaja të drejtë për drejta. Në fushën e drejtësisë, ky bashkëpunim është formalizuar me një memorandum bashkëpunimi në dhjetor të vitit 2017 midis dy ministrive të drejtësisë, asaj të Shqipërisë dhe Italisë, në kuadër të cilët jemi angazhuar që të jemi të thellojmë bashkëpunimin tonë. Dhe një ndër pikat më të rëndësishme të këtij memorandumi ka qenë ndjekja e procedurave për transferimin e disa të dënuarve shqiptar që vuajnë dënimin në Itali dhe që janë referuar nga autoritetet italiane. Mbetemi shpresim plot për vijimin e zbatimit të kësaj marrëveshje në drejtim të bashkëpunimit, sidomos në trajnimin e forcave policore për zbatimin e regjimit të ri 41 bis, si një model të ndërmarrë të huazuar nga modeli italian, në shkëmbimin e eksperiencave në fushën e profesioneve të tjera, si dhe në asistimin për sistemet në e-drejtësisë. Në këtë drejtim, më lejoni të falenderoj veçanërisht magistratin ndërlidhës zotin Francesco Mandoi për diligencën në jetësimin e ndërsjellë të angazhimeve tona në kuadër të këtij bashkëpunimi, por njëkohësisht gjej këtu rastin edhe të shpreh falënderimet për Prokurorinë e Përgjithshme Antimafia në Itali, e cila në bashkëpunim me autoritetet shqiptare ka mundur të finalizojë me shumë sukses aksionet e ndërmarra bashkërisht. Dhe mbetemi natyrisht me shpresën se këto aksione do të vijojnë të organizohen dhe koordinohen në mënyrën më të efektive, njëkohësisht edhe me kontributin e përfaqësuesit të Shqipërisë në Eurojust të emëruar përpara pak muajsh. Më lejoni të falenderoj përzemërsisht profesoresh Paula Severinon si ish-ministre e drejtësisë italiane, e cila ka një kontribut veçantë në luftën kundër korrupsionit në OSBE, por duke krijuar gjithashtu një bashkëpunim shumë të mirë në ndërkombëtarizimin e rezultateve në kundër korrupsionit që Shqipëria ka arritur. Falenderoj ministrin zotin Di Maio, i cili edhe në këtë kohë të vështirë gjeti mundësinë që në agjendën e tij të kishte këtë takim, i cili padyshim është një rëndësi e veçantë për Shqipërinë. Në përfundim, më lejoni të shpreh edhe një herë angazhimin maksimal të Ministrisë së Drejtësisë të Qeverisë Shqiptare për të bashkëpunuar fuqimisht me autoritetet italiane në përparimin e reformave themelore, si ajo e drejtësisë dhe luftën kundër korrupsionit, të cilat janë jetike për perspektivën europiane të vendit. Dhe jemi të lumtur që në punën dhe përpjekjet tona të vogla dhe të mëdha, drejt përmbushjes të kësaj perspektive, një mik i paçmuar si Italia në qëndron kurdoherë në krah. Dhe ju falenderoj pa mas, njëkohësisht më lejoni që t'ja jap fjalën ministrit italian, zotit Di Maio.